pa kuptim, pa kuptim në çfarë sensi? Duke qenë se duhet ta respektojmë sepse ai është një dimension. Ja ta mbaroj dhe do ta gjykojmë pastaj. Ideja është këtu. Duke qenë se mungojnë faza tranzitore të reformës në drejtësi, është e pamundur të zbatohet Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Për shembull, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë thotë që çdo institucion duhet të ketë 3 kandidatë për anëtar të gjykatës kushtetuese. Nuk e ka dot, për shkak të vettingut, për shkak të boshllëqeve që është krijuar në pushtetin gjyqësor. Një shembull i vogël se si nuk mund të zbatohet dot Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Dhe e gjithë reforma, dhe ky është i gabimi i madh, un kam folur edhe me ndërkombëtarë që operojnë këtu në Shqipëri, dhe kanë thënë që gabimi më i madh i reformës në drejtësi është mos parashikimi i fazave tranzitore. Dhe në këtë kuptim, ky debat që bëjmë ne, si kush po e zbaton Kushtetutën apo jo, ka përshtypjen që është një debat që nuk na çon në thelbin e problemit. Cili është thelbi i problemit në këtë kuptim? Themun. Pyetja që duhet ngrihet është kjo: e ka kapur qeveria reformën drejtësi apo jo? Dhe gjithë debati dhe përpjekja që po bën presidenti Ilir Meta është pikërisht për këtë gjë. Pra, ka dyshime të forta, ka dyshime, madje ai akuzon publikisht. Dhe debati që duhet ngrejmë ne, e preku dhe pak Vasjari më përpara, dhe që duhet na shqetësojnë në fakt sepse reforma drejtësi i ka kushtuar shumë Shqipërisë. I ka kushtuar shumë në kuptimin që ka 4 vjet pa pushtet gjyqësor, ka efekte në ekonominë, në shoqëri. Pra është një reformë që ne kemi investuar shumë. Jo vetëm para që kanë investuar tjerë, po politikisht, shoqërisht, ekonomikisht po doni ju. Në këtë kuptim gjithë debati që duhet ngrejmë është qeveria ka ndikuar te organet e reja drejtësia apo jo? E ka kapur reformën drejtësia apo jo? Duke parë gjithë këto boshllëqe, mënyrat, procedurat se si po ngrihen organet e reja ndërsi, në rastin më të mirë, po themu, dyshimet mbeten. Pra, është vënë në dyshim paanësia dhe pavarësia e organeve të reja ndrejtësisë për shkak të mënyrës se si ato janë ngritur edhe po ngrihen. Kjo është dhe betejë janë fakt që po bën presidentin në këtë moment. Çfarë kuptimi? Se ju e ngritët shpesh pyetjen që pse bën Meta tani këtë thirrjen, këtë lëvizjen politike, pse intereson? Sepse po mbrohet. Po mbrohet politikisht. Ka një vendim politik për të shkarkuar presidentin e Shqipërisë. Edhe pse Komisioni i Venecias tha që nuk duhet shkarkuar presidenti, procedurat e shkarkimit po vazhdojnë. Këtë kuptim ka një vendim politik. Nuk tha mos shkarkohet presidenti. Jo, nuk shkarkohet. Tani ta lexojmë të gjithë. Ta lexojë si duaj, nuk ka. Dakor, mos t'i kthemi prapa atë debatin. Jo, e rëndësishme është që ne jemi gazetar të faktet, pastaj komentet janë të lira. Dakor, pra. Po faktet nuk janë. Nëse për 30 qershorin e tha të qartë që ishte legjitim, për presidentin e tha për 30 qershorin. Nuk e tha ishte qartë. Jo, nuk e tha, por tha që u cënua e drejta. Ta marrua e drejta e votës. Mirë, të lutem, ta mbaroj ashtu. Dakor, dakor. Dërgoj që për presidentin ta mund këtë të kaluar kompetenca, por jo në ato kushte sa për shkarkim. Dhe shkallën gravitetin e tyre mund ta gjykoj ta gjykoj edhe për 30 qershorin gjykata kushtetuese ta gjykoj së fundmi atë, nuk është problemi atij. Pra, ka një vendim politik nga ana e kësaj majorancës për të shkarkuar presidentin. E në këtë kuptim, duke qenë se ka një vendim politik, e duke qenë se organet e reja drejtësisë janë kapur nga majoranca sipas tij, atëherë çfarë po bën Ilir Meta politikisht, po them? Po mbrohet. Ne duhet kuptojmë që organet e reja ndrejtësi do përcaktojnë fatin politik të shumë personazheve, mund ta përcaktojnë edhe jetën politike në Shqipëri. Duke filluar që nga presidenti që mund ta shkarkojnë, e mund të fillojnë ndjekje ku diun hetime të tjera etj. Në këtë kuptim, kam përshtypjen dhe pyetja që ngrihet, ka të drejtë të mbrohet politikisht Ilir Meta në këtë moment apo jo? Unë gjykoj që po, sepse lufta është bërë politike, nuk është më juridike dhe institucionale. Dhe ka drejt mbrohet si? Duke shkelur dhe ai ligjin? Jo, edhe njëherë. Tani, në qofë se do fillojmë debatin, këtë cilin ligjë për shumë, në këtoj rast? Hapi gjitha ne edhe kushtetutët, që farë plasin, a mund dalë të zëndet e republik? Ku të ankohet aji për shumë, që po e shkarkojnë politikisht, ku të ankohet? Jam dakord me ty, po nuk bën miting president. Po jo miting, mora, ajo është tirje në kuptimin. Edhe njërë, edhe njërë, edhe njërë, ofret, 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 edhe togo, edhe togo, edhe togo, edhe togo, edhe qoftë edhe personalisht, pra i ndihet në rrezik nga organet e reja ndrejtësi, politikisht dhe personalisht, duke qenë se mendon që organet e reja janë... Po çfarë rreziku është? Që ai do ikë nga president? Ai e di, vetë rrezikun. Ideja është këtu, që është në rrezik nga në mungesë të arbitrit. Kjo kthehet në një lloj force. Në mungesë të arbitrit, kjo kthehet në një lloj force, qoftë duke qenë president.
qoftë edhe duke mos u sjell si president, por duke u sjell në mënyrë politike që sipas jush po edhe sipas meje nuk lejohet. Po pse veprimet e majorancës lejohen të gjitha këto? Jo, nuk lejohen, po. Po pra, po në këtë betejë nuk lejohen parim, por ne kemi vënë re në të shkuarën. Unë vazhdimisht rikthehem vitit 2012, jo viteve të mëhershme. Pas gjykatë kushtetuese. Po ke pas të gjithën të kontrolluar. Doni të gjithë. Doni të them mendimin tim për presidencën e Ilirit, unë e them. Atëherë ta lejoj majorancën ta ngrejë mirë keqe gjykatën. Sokol, do të them mendimin tim për presidencën e Ilirit, se është problemi është edhe më përpara. Tani jemi ne kemi pas edhe një mbrojtje, jo vetëm presidenti, po dhe me qytetarët në Shqipëri. I dashur gjendë. Ne kemi pas në 2012, po thjesht po dhe prapë po radhës fakt. Jo, unë kuptoj që ka pas një moment që ishte një përsit majorancës atë. Më pas, pas presidentit Republikës, kryeprokurorin e Republikës, kemi patur kryetarin e shërbimeve sekrete. Kemi patur tet antar gjykatës kushtetuese. Nuk ishte një gjyqësor për plus Bashkinë e Tiranës, ku ta fuzet e këtë. Po nuk ishte një gjyqësor. Ne kanë gjithë kontroll majorancë. Pra, majorancat kanë tendencë të kontrollojnë pushtetin. Sokol, të lutem. Majorancë kishte as prokurorin e përgjithshëm, Sokol, ta pranojmë, edhe as presidentin. Majoranca Berishës. Po pse Bojan Leshani presidenti kujt ishte? Mund të për topin mund ta përfundoj për cilin vit po flet? Sokol, për topin e tjetër kontekst. Po vetë topi që topi që nuk është ai tjetër kontekst, Sokol. Jina në kryetare po do, po e di shumë mirë që është tjetër kontekst. Kush e zot? Gjykata si ka luan tjera gjëra nuk e kishte kushtetues. Jo tregon madje sistemi gjyqësor i të shpërtop. Po nuk është argument ai kanë thënë se mirë kesh kishte gjykatë kushtetuese. Jo, jo, po që të mos të kesh fare, të balancuar. Mos kesh fare që të Chelsea të jetë dera të jetë mbyllur edhe mos të jepet se çështja është pse nuk jepet drejtim, pse nuk zgjidhet, jo Kovadis, jo Kovadis i lirë meta Rama. Po ta vendosim ne gjithë vëmendjen e debatit tek ku do shkojë meta, që për një pjesë të madhe të shqiptarëve nuk kanë përshtypjen se intereson. Mund të edhe të flasim këtu gjithë natën, por problemi është a është në interesin e shqiptarëve që të kenë institucione drejtësisë funksionale, patjetër që po. Pse nuk bëhet ky debat? Po jo që të mbrohet Ilir Meta. Po Ilir Meta po mbrohet sepse është president dhe presidenti është garant. Ne duhet të kemi debat shëndetshëm, po jo, pra ajo që njerëzit duan të kuptojnë është a është në të drejtën e tij Ilir Meta të mbrohet në mënyrën si po mbrohet? A është në të drejtën e një noteri të betoj një gjykatës kushtetuese? A është në drejtë që presidenti i Republikës të bllokojë dhe mos të dekretojë antar gjykatës kushtetuese që zgjidhet nga parlamenti? Apo duhet t'ia lëjë këtë gjykatës kushtetuese? Ka qenë një sër veprimesh të dyja palëve, të cilat në pamundësi për të patur një arbitër kanë sjellën këtë pikë. Tani ne a duhet që të jemi konstruktiv edhe në këto debate që të informojmë njerëzit, themi që është problemi tek institucionet, jo tek Ilir Meta apo nuk e di, jam dakord me ty. Jam dakord. Japim drejtim kësaj, sepse është e rezikshme të merremi me ambicie personale të Ilir Meta, i cili ka 30 vjet në politikë dhe i di më mirë se ne ato. Po mbrosh. Tjetër gjë është të mbrosh institucionet. Po mbrosh të mbrosh. Nuk po mbrohet Ilir Meta, kryetari i Shqipërisë. Ja jam presidenti i Republikës.